Për sot do bëjmë kofsha pule, të cilat do t'i futim në tava e baltit dhe do t'i pikim në zjarë të ullët. Kemi marrë një pako me kofsha me pule, do t'i eqim lëkurën, do t'i kripim dhe pastaj do t'i marinojmë me të gjitha llojet e erzave. Duke filluar kripa, erzat e përzira vetëm për mish pule, rigon, hudher, keri, është plur, vaj, spec i kuq, djegës, piper i zi, edhe najazëm. Të gjitha këto do i përzim në një tavë qelqi, do i lem të marinohen për rreth një 2 orë, dhe pasaj do t'i reshtoj në tava e baltit për t'i pjekur. Do e shojmë për sëri. Fillojmë marinimin. Jo, kemi e që lukurat. Dhe gjitha kofshën e të pulës, fillojmë në fillim nga kripa. Edhe një lukë tjeri, edhe plur udhre, edhe erzat për mish pule, edhe rigonin. Edhe najazëm. Edhe specin e kuq tiks. Edhe nga të kërtësi. Edhe nga vaj. Tani filloj i përzim të gjitha. Dhe i lem për e një 2 orë të marinohen. Pastaj vazhdojmë gatuar. Kofshat e pulës janë marinuar, marim tavën e baltit, edhim pak fare ujë, sepse kofshat kanë vetë lëngë dhe lëshojnë gjatë bërjes, dhe i reshtojmë të gjitha kofshat e pulës. Në tava. E le në zjartë nga taltë, sepse tava e baltit këta ka të mirë që i bën gjerat nga talë, nga talë dhe e le mishin gjithmonë të butë. I vim kapakun dhe futim në furë për edhe një orë e gjysëm në temperaturën 250 gradë. I kemi iqër nga fura kofshat e pulës, janë pikur, një tigan, edhim 6 lukë miell, dhe i përzim deri sa mielli të marrë atë ngjyrë e lehtë të verdhë dhe pasaj do hedhim gjalpin dhe do i përzim. Mielli është zhvevur, hedhim tani edhe gjalpin. Edhim
si është tretër të gjalpi, fillojnë një edhin rollë të fok, dhe punojnë me shpeci që mos nga përfujon kofta. E përzim, edhe kalojnë tek një tenxhere tjetër me thellë, që të kemi mundësi ta përzim akoma më mirë. Si e kemi përzier mirë e mirë, i hedhim edhe kripën dhe lëmë që të zihej. Që çervishi ka zier, hedhim edhe majdanoz të kryer. E përzim dhe çervishi është bërë. Kjo është gjella e nënës. Miellin e pjekur me gjalp e shtrojmë për sërin e tava e dheut, i vejmë edhe kapakun, i lëmë sa të pikset në sopë dhe pastaj servirim në pjatë. Tani tava ka përfunduar, është pikur, e servirim në pjatë. Kjo ishte tava me kofsha pule dhe me lëng. Ju bëftë mirë. E kemi servirur në pjatë, ju bëftë mirë.